zotosh drejt Zvicrës tani është bërë shumë herë më e lehtë për shtetasit e Bashkimit Evropian, por edhe për ata të paisur me vizë Schengen, që nga mesnata nuk do të ketë kontrole të pasaportave në kufijtë zviceran. Marrëveshja e Schengenit e nënshkruar mes dy palëve në muajin nëntor anullon kufijtë e brendshme mes shumicës së shteteve anëtare të bllokut dhe disa të tjerave jo anëtare, siç është Norvegjia dhe Islanda. Zvicra është shteti 25 që heq kontrollet e kufive në klubin Schengen. Pavarësisht kësaj, plani për heqjen totale të kontrollit, përfshir edhe në aeroporte, do të marrihet më 29 mars. Megjithatë, antarësimi i Zvicrës në Schengen mund të jetë afat shkurtër, nëse i mohon vendeve të reja si Bullgaria apo Rumania letësirat e ofruara në bazë të marrëveshjes. Zviceranët do të votojnë për këtë çështje në një referendum popullor në muajin shkurt, dhe një rezultat negativ mund ta çojë pezullimin e vendit nga pakti i Schengenit.